Mirëmëra dhe përshëndetjet më të përzemërta të dashur qendrestar dhe qendrestar, burra dhe gratë pamposhtur. Shpreh mirënjohjen e pakufishme për qendresën tuaj, për fjalët tuaja në platformën e Parlamentit Lirisë, me të cilat mbroni kauzën, mbroni të drejtën, të vërtetat e mëdha të këti kombi dhe këti vendi. Miqtë mi, java që kaloi ishte një javë zezë për lirinë e shqiptarve. Ishte një javë e zezë në themele të shoqërisë shqiptare, pronës, Edi Rama, hajduti më i madh i kohrave që ka njohur kombi ynë, vendosi të vjedh pronën publike me vendime qeveritare, vendosi të rëmbej pronën e qytetarëve me vendime të vetat. Të dashur miq, të vendosësh për t'i dhënë privatit pronën publike, do të thotë Edi Rama vendos për t'i dhënë vetes dhe alabarit të ti 1.400.000 metër katror tokë në Durrës, trull që në total shkon rreth 4 miliard euro. Me ligjin famëzi që kaloi në parlament të kalimit të pronës publike tek privati, Edi Rama i jep 10 ramira metër katror tokë Olsi Ramës për të ndërtuar stadiumin e biznesit të tij. Me ligjin famëzi me të cilin shkallmon themelet e pronës të shoqërisë sonë, Edi Rama u jep oligarkëve, trafikantëve të drogës, trojet publike në mes të muzeut kombëtar, të cilën e ka mbyllë për t'ia shtruar oborrin në kull, me vendimin që mori parlamenti javën që kaloi, Edi Rama, trullin e theatrit kombëtar, ja jep trafikantit të parë që do t'a paguaj më shumë. Ky është një agresion, një rënim në themelet e një shoqërie. Të dashur miq, prona publike që mund të ndryshoj destinacion, jepet pas gjithash, mbi të gjitha, kompensim pronarve që s'kan marrë pronën e tyre.
të rëmbesh të plaçki si pronën publike që është pronë e qytetarëve për t'ja dhënë vetes vllaut trafikantëve. Jeni i pa shpirt, i pa ngopur, te i kalon çdo lloj limiti, çdo metër tokë, çdo pronë publike që mund të tjetërsohet, duhet t'i kaloj vetëm pronarve, pronarve, pronarve. Kjo është krimi shëmtuar, miqtë mi. Mos harroni se janë me qindra e qindra ndërtesa mbi troje private dhe kërkon ligji e kërkon morali që çdo metër katror tokë publike që mund të tjetërsohet të kaloj tek privati pronar, tek privati ish pronar, tek privati ish pronar. Qeveria e Partisë Demokratike, miqtë mi, është qeveria që bëri 230.000 shqiptarë pronar të apartamenteve publike, por i bëri pronar me çmime simbolike, i bëri pronar për të shpërblyer atë mundat njerëz të tmerrshme që kishin derdhë në një sistem barbar dhe kishin përfunduar me të varfrit e botës. Qeveria ktheu apo kompensoi, ktheu apo kompensoi 1.557.400.000 metër katror tokë pronarve legjitim. E drejta duhet të bëhet. Dhe nga këto reforma përfituan 510.000 shqiptarë. Por qeveria latë regjistruar dhe 75.000 hektar tokë për të kompensuar pronarët që akoma nuk ishin kompensuar. Edi Rama, fondin e kompensimit ja u dha trafikantëve, ja u dha drogmenve, ja u dha kriminelve në miliona e miliona metër katror tokë. Dhe tani ky brigand voton ligjin që këto prona të privatizohen nga ispari vetë, me Alabarin, nga Olsi Rama, me Gazdemin, e tjerë, sojës solop, hajdutësh që po i pinë gjakun këti populli. Nuk keni patur, nuk ka patur kombi armik si ky. Në mision në ti, ky po i shkatron kombit, pronën dhe familjen.
ka shtruar Shqiprinë në eksperimentin e degradimit të plot të familjes, si në asnjë vend tjetër. Miqtë mi, e filloj me prindin një dhe prindin dy, dhe përfundoj me krijimin e fermave të surrogacisë. Ky kriminal monstruoz, akt të cilin Parlamenti Evropian e shpalli krim të shëmtuar. Qytetarë dhe qytetare, unë i bëj thirrje ndërgjegjes suaj, unë i bëj thirrje dinjitetit tuaj, moralit tuaj. Ngrihuni, të përballemi dhëm për dhëm me këtë të keqe. Se, për ju, për fëmijët tuaj, për familjet tuaja, mafia dhe vetëm mafia do vendosë, në qovë se nuk ngrihemi. Të dashur miq, ju ndëgjuat debatin për ligjin e surrogacisë, e krimit më monstruoz familjar në shekuj dhe mijë vjeçar. Por ai ligj, kishte edhe një kolon të cilën nuk u komentua sa duhet. Cili ishte kolona? Ishte neni që hapte rrugën sterilizimit të adoleshentëve. A mund të ketë mendje më monstruoze se sa të bësh ligj për të sterilizuar adoleshentët? Miqtë mi, po me se lidhej kjo? Kjo lidhej me mafjen dhe vetëm mafjen. Po pse? Sepse nesër këto vajza do të kërkonin të bëheshin nëna. Dhe tani rrugën e vetme do kishin surrogacin. A e kuptoni çfarë djalë janë këta për të rritur klientelet e klinikave të mafjes? Këta të pa shpirt, këta të pa fytyrë, nuk lanë ligj pa vendosur. A është parlament ky? A është parlament ky? A nuk është ky një institucion krimi për bindshis? Cili ligj në bot, cili vend në bot ka ligj për sterilizim në adoleshentve? Dhe pse vetëm e vetëm që të shushuizat tjera, mafja tjetër, të përfitoj të ketë nesër pacient dhe klient për t'i rjepur ata? Gjithë shka vendos mafja, gjithë shka është duar tuaja, gjithë shka vajt nga guximi juaj. Ndaj dhe të martën Elion Velia jashtë nga bashkia. Qytetarë dhe qytetare, është koha të mendojmë
është koha të vendosim, çdo ditë që kalon, është në favor të kriminelve, është në favor të mafjes, është në favor të hajdutve. Mos harroni, sheshet na presin, beteja na pret, të gjithë në këmbë, për t'i përzën këta gangsterë, që po i shkatrojnë shqiptarve, familjen, pronën, ditetin, po i përzën, po i shpopullojnë vendin, po i përzën nga vendi tyre. Ndaj dhe të martën, në ora 11, të gjithë tek bashkia, fitore, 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 rof Shqiu, rof Tirana, rof Shqipria.